Do të flasim për diçka që shpesh herë ndeshim në diskutimin ton, që ka të bëj me një rol që e kërkojmë gjithnjëherë më shumë. Dhe kjo është gjë e mirë, sepse shoqëria shqiptare ka filluar ta kuptoj se duhet vërtet roli i shoqërisë civile të hyjë në lojë e jo vetëm politika, sepse ndonjëherë vrapojmë mbas ngjyrave politike dhe logove politike dhe pastaj vazhdojmë të kërkojmë përgjegjësinë tek shoqëria civile. Po në fakt, kritikat janë. Për këtë do të flasim sigurisht edhe për disa iniciativa që ka një grup i shoqërisë civile. Ne do të flasim me një nga zërat e këtij grupi, është ka qenë kolegu jon Gert Shella, gazetar dikur, tani pjesë e shoqërisë civile, drejton një institucion që është Çip, pra dhe padyshim që është bërë edhe pjesë e një bashkimi, po themi, të shoqërisë civile, dhoma zgjedhore, që ka nisur të reagojë, po themi, diçka. Pse gjithmonë kjo përshtypje për shoqërinë civile, Gerti, sikur heziton të vjet në ballë të vërtet të shoqërisë? Është e vërtet, përshtypja nuk është, domethënë nuk është jo realiste. Shpeshherë shoqëria civile, dhe dua ta ridefinoj më mirë, operatorët e shoqërisë civile, se shoqëria civile është edhe media, edhe unë, edhe ne personalisht. Pra, është shoqëria civile është në thelb, në etimologji, është dallimi nga shoqëria politike, e cila i nënshtrohet rregullave të tjera, në luftë ka të tjera rregulla dhe në jetën civile ka të tjera rregulla. Megjithatë, operatorët e shoqërisë civile, që ne i referojmë si shoqëria civile, është e vërtet që kanë një dilemë, ndoshta nga njëherë dhe pamundësi, dhe këtu në këtë pikë bëhet ndarja e të mirës nga e keqja, për të zhvilluar dhe që ne i quajmë kapacitet ragus, pra për të mbajtur një qëndrim në raport me mënyrën se si zhvillohet një dinamike caktuar. Në rastin konkret ka qenë për shembull diskutimi dhe konsultimi një ligji shumë të rëndësishëm, si që është ligji për pushtetin vendor. Disa muaj më parë kanë qenë zgjedhjet lokale, që bëheshin për herë të parë në kontekstin e reformës administrative, e kështu me radhë në raste kur vërtet shoqëria ka nevojë për një zë më të artikuluar, dhe që sigurisht ka dhe autoritetin apo kredencialet e duhura për të dëgjuar. Është e vërtet që në Shqipëri ka akoma shumë për të bërë në mënyrë që shoqëria civile ta garantojë atë pozicionin avangard në mbajtjen e qëndrimeve, por këtu ndikon një shumësi arsyesh. Mua më kujtohet dikur kur si thuaç isha në fillesat e mia në shoqërinë civile, nuk mund ta fshej, isha akoma duke bërë programe mediatike, por nga ana tjetër kisha një pasion të ri. Na lije, po na ike nga radhët tona. Shpeshherë bëhet e pakuptim nëse e le apo të lë këtë histori, dhe po kjo është diskutim e vetë. Gjithmonë kemi këtë pikpyetje, ta lëm apo të na lër. Dhe diskutoni me profesor Artan Fugën që se si zgjidhet ky momenti kur nga njëra anë ka plane të miratuara të operatorëve shoqërisë civile, sepse keni parasysh shumica e atyre që janë në treg janë të detyruar që si thua të prodhojnë ide, ato ide të bindin donatorë të ndryshëm dhe që të jenë madje në përputhje me strategjitë e tyre, dhe nëse miratohet aty ka një plan veprimi i cili është i ngushtë dhe shumë burokratik. Si zgjidhet pra në këtë mënyrë që të ketë një frymë më të madhe lirie për të prodhuar një si thua fuqi më të madhe raguse? Dhe dilema është problematike. Ajo që kërkojnë shpeshe njerëzit, unë e kam vënë re nga komunikimi telefonik në mëngjes, është pikërisht kjo. Kjo mungon, pra, gjenë diku një fuqi reaguse në cilën të bashkohen edhe të thonë zërin e tyre. Exakt. Mendoj që, sikur se e ka provuar të pak në dhoma zgjedhore, është shumë e letë për të provuar fuqi raguse dhe për të qenë edhe në një formacion taktik, për të përdorur një fjalë militare në këtë rast, në qoftë se janë disa organizata të cilat e prodhojnë atë sinergjinë e duhur dhe japin atë mbështetjen që nevojitet për ta mbështetur një nisma apo një reagim. Për fat keq, shqiptarët në përgjithësi, dhe këtu nuk bën pjesë as shoqëria civile, më shumë se sa solidar janë si rregull reaksionar, në kuptimin që shpeshherë ne konsumohemi nga ato, po themi, pasionet e vogla në raport me atë që mund të jetë, po themi, një sukses eventual i një operatori krahasimisht me një operator tjetër, dhe kjo shpeshherë ka bërë që të mos gjendet ajo sinergjia e nevojshme për të dalë ndoshta dhe me një zë në nisma të rëndësishme. Megjithatë, është kuptuar, kam përshtypjen që
nuk ka nevojë të jenë të gjithë të njëjtit vokacion, pra sa më shumë larmishmëri të ketë në një formacion apo në një grupim, pra ku dikush advokon një çështje në media, dikush advokon një çështje në qeverisën vendore, dikush tjetër në gjykatë e kështu me radhë, aq më lehtë është prodhimi një sinergjie grupi dhe b, në momentin që ka një maturim, ka një ndërgjegje e cila artikulohet dhe diskutohet në po themi mes kolegësh, këtu pasaj bëhet më e thjeshtë, bëhet më e thjeshtë për të reaguar. Ka gjithmonë vështirësi dhe këtu unë tashi më shumë se sa pohoj hap një diskutim me median. Media dhe shoqëria civile janë të dy formacione kritike në raport me qeverisjen. Media advokon interesin publik. Ne tani nuk e di nëse e kanë justifikuar këtë. Unë mendoj që media posaçërisht grupi juaj mediatik. Jo, flas në përgjithësi, nuk po flas. Më lejoni mua mos e ndaj Channel One dhe Ora News-in, edhe për shkak të afrimitetit që un kam krijuar tashmë me këtë grup mediatik, ka një rol të posaçëm, është e gjej rastin ta theksoj në fund vitit, sërish që është ndoshta në krye të televizioneve për hapjen dhe për pranimin e zërave ndryshe e një larmishmërie të madhe edhe në artikulimin e mendimeve. Dhe kjo sigurisht përbën një kapërcim të ri, është një moment shumë interesant edhe në zhvillimin e vetë medias. Dhe vim tashmë tek shoqëria civile, që gjithashtu është kritike për nga natyra. Është krijuar një maturi për të reaguar në raport me çështje që të lëna pa reagim mund të na kthehen në trajta penalizuese 1, 2, 3 apo 4 vite më vonë. Dhe kështu janë disa ligje. Neve kemi patur, ose më sa kemi bërë, sa kemi patur mundësi në raport me një proces shumë të vrullshëm legislativ që juve e keni ndjekur dhe e dini që ndoshta mund të konsiderohet nga më prodhimtarët e 25 viteve të fundit, prodhimtar deri në marje fryme, dhe kjo nuk është e mirë e thënë në këtë kontekst, sepse nuk lejon të gjithë që të ndjekin procesin legislativ dhe të vinë aty me rekomandime të pjekura. Është njësoj, Patrik, si të mundesh të, dhe media e ka paka shumë të natyrë, ndoshta e prek më vonë, si mundet që një prua i rëmbyer që ecën me shpejtësi, të mundet që të ketë edhe thellësi në mendimit, që në fakt, fizike thjesht, do të duhej që ai të kishte një shtrat shumë thellë për ta prodhuar atë lloj thellësie. Pra kjo është dilema që ka prodhuar edhe procesi parlamentar, kjo është dilema që na konsumon edhe në shoqërinë civile, sigurisht kjo është i dilemë që konsumon edhe median, edhe media rend, edhe media kërkon të prodhoj sa më shumë dinamizëm, por nga ana tjetër, kur vjen çështja për t'u thelluar edhe për të analizuar me qetësi disa fenomene, koha nuk na e premton këtë gjë. Mendoj që kemi gjetur një formulë, kemi reaguar, kemi mbajtur qëndrim, nuk dim sa do merret parasysh nesër. Jo, me që dole tek arsyeja për cilin kemi reaguar është pikërisht çështja e pushtetit vendor, që është ai direkti që qytetarët ndoshta kanë gjithmonë janë të prirur të reagojnë më së pari, pra, sepse me atë ndeshën. Sepse ajo është kontakti i parë me pushtetin. Dhe është vërtet. Çfarë sugjeroni për këtë gjë? Fakti është, për të bërë pak retrospektiv, në 21 qershor të këtij viti, me zgjedhjet vendore, u aktivizua reforma administrative territoriale. Reforma ka zgjeruar shumë juridiksione, territoret e bashkive, dhe sigurisht bën apel, apo ka bërë apel qysh në filles, për shtim të kompetencave dhe të mundësive tashmë të kryetarëve të bashkive dhe të bashkive të zgjeruara për të qenë realisht cilësisht pranë qytetarëve, sepse si kurse u provua, për para reformës, kjo cilësi nuk u arrit dot. Dhe në këtë moment vjen natyrshme edhe nevoja për një ligjë të ri. Është propozuar ligji për vetë qeverisjen vendore, i cili në fazën e draftimit u diskutua me aktorët e rëndësishëm të shoqërisë civile për ta rakorduar dhe për të rënë dakord mbi parimet themelore. Një nga parimet kryesore që të jemi të sinqert, u pëlqyer shumë nga të gjithë ne që u thirrëm për konsultime, ka qenë kufizimi i mandatit kryetarit të bashkisë në vetëm dy të tilla. Që nënkupton, një kryetar bashkie zgjidhet këtë mandat, ka të drejtë të garantuar të rizgjidhet për një mandat tjetër, dhe projekt ligji parashikonte që nëse ky kërkon të sprovoj veten një herë të tretë, duhet të ri 4 vite si qytetar i thjeshtë, dhe jo nga pushteti, por nga pozitat e të thjeshtit, e të barabartit, të mundet sërish të garoj dhe në këtë pikë asnjë problem nuk do të kishte. Për çudin ton, në proces parlamentar, që nuk kupton nga qeveria që mori nismën dhe në momentin që hyn në kuvend, futet një projekt ligj i cili në nenin përkatës të mandateve të kryetarëve të bashkive, parashikonte që e drejta e rizgjedhjes i garantohet për 3 mandate resht, me një mandat të katërt mundësi rizgjedhje më pas. Sigurisht, jemi të sinqert, kjo ishte e papritur dhe e papëlqyeshme. U detyruam
edhe për shkak se u gjendëm dhe si të investuar, edhe personalisht, edhe InfoChip ka qenë investuar në proces, tashmë të rihapte sërish nga e para kalvarin, pra nuk mjaftoi faza konsultimeve në draftim nga qeveria, u detyruam të bënim praktikën tonë me rekomandimet tona në Komisionin e Ligjeve, përfitoj nga rasti ta përgëzoj Komisionin e Ligjeve, pasi gjithë ky volum i madh legislativ që ka kaluar përmes filtrave të Komisionit të Ligjeve, gjithmonë ka pasur një thirrje kush ka rekomandime të sjell dhe ato të shqyrtohen. Puna është pohoj, sa do dëgjohen. Çështja është që sa do reflektohet nëse në shqyrtimin javën e kaluar në Komisionin e Ligjeve nën për nën, rekomandimet që propozoi InfoChip u diskutuan një për një. Në momentin kur dhe për ta bërë të shkrifët edhe të përqendruar bisedën, fillon diskutimi për çështjen e mandateve. Në komision gjithashtu patë një çarje, patë një, si thua, grupim dy palësh, opozita nuk ishte prezente kështu në fillim, po midis vetë majorancës patë një, po themi, mosdakordsi nëse duhet të jenë dy apo duhet të jenë tre, dhe kjo punë ngelet tashmë të zgjidhet për seancën plenare që është nesër. Pra nesër parlamenti me gjasë do të votojë edhe ligjin e ri për vetë qeverisjen vendore. Që është një diskutim shumë i gjerë më pas sepse ju shtohen kompetencat, por duke u dhënë edhe më shumë mundësi mandati, bën më të rrezikshëm këta pushtetarët vendor dhe shumë sakt. Në fakt është ky është mendoj se është një problem goxha i madh. Cilat janë argumentat që bashkë me kolegët e dhomës zgjedhore neve ngritëm dhe ja paraqitëm tashmë edhe medias, po edhe vendimarrësit, sikur se shikoni deklarata në fjalë, i drejtohet kryetarit të kuvendit të Shqipërisë, zotit Meta, për hierarki institucionale, kryeministit të Shqipërisë, zotit Edi Rama, kryetarit të partisë më të madhe opozitare, Lulzim Basha, dhe gjithë ligjvënësve të kuvendit. Çështja është e tillë. Kemi krijuar bashki të mëdha. Duke krijuar bashki të mëdha, kemi prodhuar mundësi për të ushqyer pushtet të atyre që do të menaxhojnë pasuritë mëdha të bashkive me shumë prona, me shumë qytetar, me shumë bazë të taksueshme. Automatikisht përvoja dikton që kufizimi i mandateve në ligj do të ishte një garanci më shumë për mos trashje të zullumit në pushtet. Çfarë dikton përvoja jonë e afërt? Përvoja e afërt dikton që kryetar të bashkive të rëndësishme që kërkuan një mandat të tretë në 21 qershor 2015-s, për t'i larguar nga piksunimi tyre, e vetëm ja rrugë në dispozicion që mbeti ndoshta për partit politike, ishte instrumenti i procedimit penal dhe disa prej tyre, madje shumë të rëndësishëm, janë sot e kësaj dite, në këtë moment që neve flasim, duke përballur drejtsinë dhe çështjet e tyre penale për korrupsion, favorizim në leje ndërtimi, korrupsion në leje ndërtimi e kështu me radhë. Me dhjetra ishin kryekomunarët deri para 21 qershorit të proceduar penalisht për korrupsion masiv në prona. Madje kryekomunarët ishin një nga arsyet për të cilat u ndërmor vetë reforma administrative. Nuk i kontrollojmë dot. Faktin e thelb shumë u tha. Jo, është e vërtet. Ata jo, dakord, po ja po ju sill një fakt që e provon. Sepse nuk e bëjnë njëtën gjë për kryetarët e bashkive, atëherë vlerë ka se u hoqën komunat. Motivimet e reformës kanë qenë të sakta dhe këtë duhet ta themi. Ne vemi tashmë në post-reform dhe këtu kemi shumë punë për të bërë. Por fakti është që nga viti 93 nuk pati kur një audit të organizuar për komunat, që ishin rreth 304-305 komuna në Republikën e Shqipërisë, dhe që sot e kësaj dite, teksa ne flasim, prej një viti e gjysëm nuk ka një rezultat të vlerësimit, pra të due diligence-s financiare. Një audit me sa diun është nisur të bëhet. Është nisur, por nuk ka bitisur. Pa pra. Dhe këtu pasaj kalon një diskutim tjetër, dhe pse nuk po e bitisin? Ç'a problemi ka? Ç'a dreqin ka që nuk po e bitisin, sepse duhen bërë buxhetet dhe duhen ditur borxhet, detyrimet e kështu me radhë. Megjithatë, ky është diskutim më vete. Së treti, qeveria ka marrë për model konceptimit të ligjit të ri, modelin italian. Shpeshherë ne marrim modelin italian, me qënë se ka një loj afrimiteti, legislacioni, në fund të ditës jemi vënde fqinj, por qëfar parashikon modeli italian? Vetëm dy mandate për kryetarët e bashkisë dhe jo më shumë. Që do me thënë, nëse do t'i referoheshim në frym modelit italian dhe ligjit shqiptar i propozuar, duhet të ishte me dy mandate dhe jo me tre mandate. Shkoj më tej, nëse doni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju e pat ambasadorin dje, shumë aktiv, shumë i prekuar në raport me korrupsionin e zyrtarve dhe ka një parim klasik në qeverisje. Pushteti korrupton, pushteti i gjatë korrupton dhe më shumë, pushteti absolut korrupton absolutisht. Është maksima tashmë e njohur. Kjo premis nuk është mbajtur parasysh në mënyrën se si është hartuar projekt ligji. Ligji italian
nuk është mbajtur parasysh. Përvoja direkte e vendit më demokratik në botë me parimet më të konsoliduara, SBA-ja, nuk është mbajtur parasysh. Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës ka vetëm mundësi të ushtrojë pushtetin e tij të jashtëzakonshëm në planet, vetëm 2 mandate. Jo, kryebashkiakëve shqiptar ju duhen më shumë. Është më e rëndësishme një kryetar komune. Modeli amerikan nuk është i denjë për ne. Nuk i shkon fare. Nuk i shkon fare shqiptarëve, sepse shqiptarët duhet të rrinë përjetësisht në pushtet. Dhe e përmbyllur, domethënë ose e përgjigjësuar, parimi që jetëgjatësia në pushtet prodhon korrupsion nuk është mbajtur parasysh. 3 mandate me drejtë zgjedhje që domethënë potencialisht 16 vjet iku. Modeli italian që thuhet se kemi marrë parasysh për artimin e këtij ligji, nuk është mbajtur parasysh. Aty ka 2, neve kemi 3. Modeli amerikan apo më gjerë, 2 mandate për më të fuqishmin e Amerikës dhe të planetit, 3 për kryebashkiakët tanë. Dhe sigurisht, as përvoja e afërt, ku kemi kryetarët e bashkive kryesore të vendit, që kur kërkuan mandatin e tretë, në fakt e kishin trashur shumë zullumin, dhe kjo do të na kishte bërë neve minimalisht të kërkonim, të reflektonim dhe mi përvojën tonë të brendshme. Kështu që në këtë pikë unë mendoj që projekt ligji i sjellë në kuvend ka rënë në një paradoks, për shkak se sido që ta kthesh situatën, është shumë fragile, shumë i brisht argumenti mbi të cilin qëndron pretendimi qeveritar si propozues pra në këtë rast, për të pasur 3 mandate për kryetarët e bashkive dhe ne për këtë arsye u bëm bashkë dhjesë dhomë zgjedhore për të bërë apel për një reflektim të fundit. Kur flasim u bëm bashkë, Gerti, a është bashkë, po themi, apo mblidhet e gjithë shoqëria operatorët e shoqërisë civile, pra a ka sensibilitet, themi, ky argument, ky diskutim, se në fundit edhe vetë shoqëria, edhe qytetari do të përballet, siç e thamë edhe në fillim, me këta njerëz që do të kenë edhe më shumë kompetenca që bëhen edhe më të rrezikshëm. Pra, a ka sensibilitet në shoqëri e gjithë ky diskutim? Sensibiliteti është shumë i lartë dhe unë mendoj që shoqëria e ka arritur maturinë për të kuptuar përfundimisht që kufizimi mandateve jo vetëm në rastin e kryetarëve të bashkive, por ndoshta në të gjithë zinxhirin vertikal dhe horizontal të shtetit është absolutisht një nga garancitë më të mëdha që mund prodhoj demokracia shqiptare, e provuar tashmë në 25 vite. Kufizimi mandateve, leta kujtojmë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithashtu nuk ka qenë i parashikuar dhe vetëm gjysmë shekulli më parë me presidentin Roosevelt në Mosgaboj, i cili ishte në thelb shumë i dashuruar nga amerikanët, edhe në këtë pikë ata ndoshta do kishin vazhduar ta votonin të rjetën për shkak të dashurisë së tyre të madhe që kishin për atë president. Megjithatë, shpeshherë këtu në Shqipëri përvojat e mira vinë nga katosa dhe kthehen përgjithsisht në të kundërtën e tyre. Ne edhe e bëm siç deshëm mbretërinë, e bëm siç deshëm komunizmin, e bëm siç deshëm demokracinë dhe këtu asgjë nuk është, po themi, në respekt të autenticitetit të modelit. Ne vërtet themi po marrim modelin austriak, po në fakt është një model tipikisht shqiptar. Austriak i përshtatur në Shqipëri. Ai sa austriakët, kur i thuhet se ky është modeli juaj, domethënë zën flokët me dorë, thonë jo, një sekond, kjo nuk jemi ne, ky nuk është joni. Por shqiptarët e kanë këtë aftësi për ta shqiptarizuar, domethënë jo vetëm modelet, por edhe të huajt, edhe austriakët vetë, po të duan i marrin dhe i futin atë vorbullën e thashë themeve. Po hap këtu një paralele lidhur me atë raportin e famshëm të fshehtë, si mund të quhet, që u bë ambasadorit ose OSBE-s austriakësh ai në fakt, edhe që kur ekspozuan faktet, stafi i doli rendi dhe tha që shikoni se ne e bëm këtë, po kjo është për qarkullim të brendshëm. Po mirë, më e bët, po si e bët, po ja pam gazetat dhe futëm dhe neve në një raport zyrtar. Kështu që po ta vini re të gjithë këtu shqiptarizohen nga pak. Kështu që ne kemi një merit veçantë për ta përmbyllur që i marrim ambasadorët e huaj, kryesisht ambasadorët, po flasë, nuk po hymi pastaj për këto institucione të tjera që vinë me projekte investimi etj. Me radhë që shqiptarizohen, por diplomatët që vinë me shpatë në dorë kur zbresin aeroportin e Rinasit dhe në kryet vitit janë mëse shqiptarë. Jo vetëm kaq, po me mbarimin e mandatit, plani parë ose në listën e parë të planit të udhëtimeve është Shqipëria. Do kthehem aty, ore, nuk e di ç'më gjetje, e dua shumë të vend. E ke vënë re për shkak të kthehen. Ne vim këtu, sa ju dua, më sa ju dua. Kështu që ka diçka që duhet kuptuar. Megjithatë, kjo është Shqipëria jonë interesante dhe
Kjo është një merit për të njohur për Shqipërinë shqiptare. Është për të parë me shumë vëmendje. Mirë, të presim nesër çfarë do të ndodhë me këtë propozim dhe shpresojmë vërtet të ketë një kufizim të mandatit, sepse, thamë, me kompetenca dhe me bashkitë mëdhaja bën më të rëndësishëm se sa vetë kryeministri gjitha kryetar bashkiak, apo se sa një institucion më i lartë qeverisës. Dhe imagjino të kenë mundësin të jenë tre mandate aty korupcioni si është më i rrezikshëm. Unë nuk po bërë më ndëmbra, po marim rastin e Vlorës, të Durrësit, të Pogradecit në Sedoni, pra ku diku përmes forcës argumentit, diku përmes forcës procedimit penal, të gjithë që ishin favorit për të fituar, nuk diskutohet që të fitoni edhe. Se du të gjejmë këtë rrugë, pasioni, si që ndodhi në këtë rast, dhe kërë kemi mundësi ta bëjmë me ligjë, dhe unë e di që nëse do të bëjmë kryetare bashkije, do të rritë dy mandate dhe mirupafshim në shtëpi. Të shpresojmë që apeli edhe i kësaj bisede shumë simpatike që kemi bërë Patrik të mund të dëgjohet në dispozicion për të thelluar në argumentat e tjera, sepse projekt ligji parashikon instrumenta shumë interesant, për shumë kryetarët e bashkisë ju jepet e drejta të shesin pronë. Në vëndet fqinje, ata luftojnë. E thamë, kanë marrë shumë kompetenca që mund t'i bëjnë vërtet rrezikshëm, po të rinë shumë në pushtet. Le të shpresojmë që do të ketë një reflektim, gjithsesi ky është një test edhe për klasën politike. Më pas do të duhet pastaj të shkojmë dhe të kërkojmë ndoshta në makro kufizimin gjithandaj të mandateve. Faleminderit Gerdi, faleminderit dhe urojmë vërtet që të reflektohet në këtë aspekt, në fund fundit, pse duhet mendohet që të rrim përjetësisht në pushtet. E provuam një herë para 25 vitesh, pra 45 vjet me radhë, pse ta mendojmë prapë një gjë të tillë. Mirupafshim, takohemi nesër.